الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. Pasi që e falenderuam Allahun Gjelle Shanuhu dhe dërguam salavat e bi pejgamberin ton Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam, e fillojmë edhe këtë këshill të shkurtër për hir të Allahut subhanahu wa ta'ala, me shpresë që Allahu Gjelle Shanuhu ta pranon dhe me shpresë që insha Allah këto fjalë ta gjenë vendin në fjalët tuaja, në zemrën tuaj dhe në veprat tuaja. Të nderuar vëllezër dhe motra, jemi duke folë për çelësat e mirësisë. Dhe çelësi i radhës është dituria e dobishme. Nuk ka dyshim se nëse njeriu dëshiron të bëhet çelës i së mirës, dhe ai që i mbyll dyert e së keqes, patjetër duhet të ketë dituri, sepse nëse nuk ka dituri, ai nuk mund të dallon të vërtetën nga ajo që nuk është e vërtetë, të mirën nga ajo që është e keqe, udhëzimin nga ajo që është lajthitje, sunetin nga ajo që është bidat, dhe nuk ka mundësi të dallon atë që është e dobishme nga ajo që është e dëmshme. Prandaj, në bisedën tonë rreth çelësave të mirësisë, rreth çelësave të mirësisë, vendi posaçëm ka dituria. Allahu subhanahu wa taala e urdhëron pejgamberin e tij që ta lut Allahun xhaleshanu, që ta lut Allahun xhaleshanu që t'i jep dituri të dobishme. Allahu nuk na thot: "Wa qur rabbi zidni ilma", dhe thuaj, o i dërguari Allahut, o Allahu im, mashto, apo shumoje sasin e diturisë që e posedojmë. Prandaj, dituria është rëndësishme. Allahu në Kur'an duke e bërë krahasimin mes atyre që janë të ditur dhe atyre që nuk janë të ditur, thot, hel jestevi lladhine ja'lemune, o lladhine la ja'lemune. A thua val, ka mundësi që ti barazojmë ata që janë të ditur me ata që nuk janë të ditur. Gjithashtu Allahu subhanahu wa ta'ala në Kur'an thot: "Afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahda am man yamshi sawiyan ala siratin mustaqim?" Athua vall janë të barabart ata njerëz, dy kategori të njerëzve. Njëri ec në rrugë me fytyrë të kthyer ka toka, me fytyrë përmbysur ka toka, ndërsa tjetri ec i drejtuar në rrugën e drejtë. E ka për qëllim atë njeri i cili e ka të qartë rrugën e të cilën duhet të ecë. E din se çfarë kërkon Allahu subhanahu wa taala prej tij. E di se ku është rruga e hajrit, e di se ku është rruga e sherrit. E ndjek të mirën, largohet nga e keqja dhe i afrohet Allahu subhanahu wa taala. Gjithashtu Allahu subhanahu wa taala në Kur'an thot: "Afaman ya'lamu anna ma unzila ilayka min rabbika al-haq kaman huwa a'ma?" A thu vall ka mundsi që të janë të barabartë këta di njerës, njeri i cili e di se atë që të ka shpalë Allahu subhanahu wa ta'ala është e vërtet, dërsa tjetri është i verber, innema jetë dhekjeru ulul elbab, me të vërtet, ata që e marin mësimin, janë ata të cilët Allahu i ka daluar me arsye, me logik. Pandaj, dituria, njohja, janë gjërat të rëndësishme në jetën e besimtarit. Ato janë shtylla kryesore, janë themeli i njohjes të së mirës dhe të njohjes të së keqes. Sepse ne, si musliman, jemi të obliguar të ndjekim të mirën, të zbatojmë të mirën, të realizojmë të mirën dhe të largohemi nga ajo që është keqe. Prandaj Allahu në Kur'an thot: "Thuaj, o i dërguari Allahut, kul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'an." Thuaj, kjo është rruga ime, rruga në të cilën ne ecim, dyert e hajrit që i hapim dhe dyert e sherrit që i mbyllim, dhe këtë e bëjmë duke qenë në njohuri të plot rreth asaj që e bëjmë. Baza e fesë tonë është dituria. Allahu edhe kur flet për çështjen e besimit thotë: "Dije se nuk ka zot tjetër që meriton të adhurohet me të drejtë përveç Allahut subhanahu wa taala." Prandaj këtë duhet ta bëjnë ata që ndjekin pejgamberin ton Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Në një hadith pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, hadith e transmeton Imam Ahmedi, Tirmidhiu, gjithashtu Ebu Davudi edhe Ibn Majah, dhe në këtë hadith thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Men seleke tariqan yaltamisu fihi ilma sahala Allahu lahu bihi tariqan ila al-janna." Kush niset në një rrugë për të kërkuar dituri, me këtë rrugëtim që ai e merr, Allahu ja lehtëson atij
ja lehtëson rrugën për në xhenet. Në një rivajt tjetër të këtij hadithi thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kush në mëngjes del për të kërkuar dituri edhe për ta mësuar atë, Allahu ja hap atij dyert e xhenetit. Domethënë Allahu i hap para atij dyert e xhenetit. Prandaj është vlefshme kjo dituri, sepse të mundëson ta kuptosh fen. Shumë nga njerëzit problemi kryesor i tyre është mos kuptimi i fesë. Të mëson të kuptosh vlerën e gjërave. Prandaj, duke mos i kuptuar gjërat dhe çfarë vlerë kanë ato gjëra, njerëzit e nënvlerësojnë adhurimin, nënshtrimin, edhe i japin përparësi kësaj dunjaje kalimtare duke haruar vlerën e ahiretit. Prandaj prej neve kërkohet që ne të mësojmë. Sepse nëse nuk dim për fenë tonë, shumë lehtë në ngatrohet e vërteta me të pavërtetën, shumë lehtë në ngatrohet suneti me ata që është bidat, shumë lehtë do të në ngatrohet udhëzimi me devijimin nga rruga e drejtë. Është një transmitim nga një prej ashabëve të njohur të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, është Ebu Abdurrahman i Abdullah ibn Mesudi, Allahu qoftë i kënaqur me të. Këtë transmitim e shënon Imam Darimiu, dërsa e transmeton prej Amr ibn Seleme el-Hemedani. Thot, uleshim para derës së shtëpisë së Abdullah ibn Mesudit duke e pritur atë që bashkë të shkojmë në xhami dhe të kthehemi prej xhamisë. Duke qenë në këtë gjendje, një ditë erdhi Ebu Musa el-Eshariu, edhe ul me neve që ta pret daljen e Abdullah ibn Mesudit. Shikoni çfarë modesti. Sahabiu i ndershëm i pejgamberit Ebu Musa el-Eshari e pret Abdullah ibn Mesudin. Dhe kur del, e thot, e pash një gjë, nuk e di a ta konsideroj si vepër të mirë, apo të mos e konsideroj vepër të mirë, po desha që të konsultohem me ty. Kur e pyeti Abdullah ibn Mesudi çfarë pave, tha i pash njerëzit në xhamin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të ulur nëpër halka, dhe njëri nga tyre, njëri prej tyre, para vete i kishte disa guraleca, dhe thoshte, thuajni, apo thuani, Subhanallah 100 herë, thuani, La ilaha illallah 100 herë, thuani, Elhamdulillahi 100 herë. Thot, Abdullah ibn Mesudi, pse nuk ju thove, numroni më mirë veprat e këqija që i kini bërë, sepse për veprat e mira, mos keni frikë, se Allah ato, Allahu ato i ka garantuar dhe i ka shënuar në librin e veprat e mira. Pas të e tha, unisëm në drejtim të gjamis, dhe kur i pa këtë njerës, Abdullah ibn Mesudi i pyeti, çfarë është kjo që e bani? Dhe kjo është rregulli që të mos gjykosh para se të vërtetohesh në atë që e bën. Ai pa se ishin në hallka, i pa se ishin duke i numëruar guralezat, por përsëri i pyeti. Atëherë ata i than, ne nuk bëjmë asgjë të keqe. Themi, thuani 100 herë Allahu Ekber dhe themi. Themi, thuani 100 herë Alhamdulillah dhe themi. Themi, thuani dhe i numërojmë ato me guralezat tona që i kemi para vetes. Atëherë thot Abdullah ibn Mesudi, mirë për juve, o umeti Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, sa shpejt fillua të shpejtoni ka ajo në të cilën është shkatrimi juaj. Thot, ende robat e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam janë të reja, do më thonë, ende nuk është larkë koha për kur ka vdekë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Enet e ti, ende përdorën. Gjithashtu edhe në mesin tuaj ende keni shok të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Prandaj thot, ose ju jeni në një udhëzim më të mirë se sa udhëzimi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, sepse këtë gjë nuk e ka bërë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ose jeni duke hapur një derë të së keqes. Atëherë të pranishmi thot, ne nuk dështëm asgjë tjetër përveç të mirës. Atëherë tha Abdullah ibn Mesudi, sa kërkues të së mirës nuk e arrin. E shkaku pse njerëzit duke e kërkuar të së mirë, ndoshta atë që është e mirë nuk e arrin, është mosnjohja e saj. E shohin atë si gabim. Në veçantë këtë problem e kemi sot në kohën tonë, ku njerëzve u servohet diçka që është e keqe, e kotë, me amballazhën e bukur, me amballazhën tërheqëse, me amballazhën e ëmbël, ndërsa ajo që është e mirë paraqitet sikur diçka e keqe, diçka që duhet të refuzohet, diçka që nuk ka vend në shoqërinë tonë. Prandaj, të nderuar vëllezër dhe motra, nëse dëshironi që Allahu t'ua mundëson të bëheni çelës të së mirës dhe t'i mbyllni dyert e së keqes, ta keni parasysh nevojën që vazhdimisht të mësoni. Thot Abdullah ibn Mesudi, ullima an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fawatiha al-khairi,
ومغاليق فواتر الخير وخواتمه وجوامعه. الله يا مسوي بيغامبري تتي محمد صلى الله عليه وسلم برانداي ميافتون ايو چه نايكا سيال بيغامبري صلى الله عليه وسلم چه تييت پر نيوه اذرا فيوس دا جه چه نانديكم توت الله يالا چهرسين e samirës, përmbyllësit e samirës dhe arena gjithashtu ato që i përmbledhin gjërat e mira. Domethënë në çdo aspekt e mira na ka ardhur në sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Për në fund, ti që ke vendosur ta kërkosh diturinë, ti që ke vendosur që ta zgjerosh diapazonin e njohurive që i ke, ta kesh parasysh këtë gjë. Thot Imam Shafiu, nuk ke mundësi që ta mësosh diturinë pa i pasur këto 6 gjëra për të cilat të të njoftoj, e ka thënë në formë të poezisë. Dhe gjëja e parë është, domethënë mençuria. Elhamdulillah Allahu subhanahu wa taala, shumicës dërmuese të njerëzve ju ka dhënë mençuri aq sa është e nevojshme që ata të mësojnë. Pastaj thotë, prej te kërkohet përpjekja që vazhdimisht të angazhohesh edhe të jetë interesi jot zgjerimi edhe pasurimi i njohurive tuaja. Pastaj thotë, çështja e tretë që ke nevojë është durimi, sepse është rrugë e gjatë. Duhet që ta mësosh vetveten me durim, që vazhdimisht ta kërkosh durimin. Gjithashtu kërkohet edhe përgatitje, se ndonjëherë ke nevojë për udhim, ke nevojë për mjete për të mësuar, prandaj kjo është parakush për mësim. Gjithashtu thot suhbetu ustadhin, duhet të shoqërosh mësuesin. Nuk mësohet dituria vet. Dituria mësohet nga dietart, nga ata që e kanë trashëguar për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam në këtë varg të bekuar. Dhe në fund thot ajo që ne ketë nevojshme, nëse dëshiron të mësosh diturinë, është të ndash kohë të gjatë. Tulu zaman, nuk mësohet për një ditë, për dy ditë, për gjysmore, për 15 minuta. Edhe u bona alame, u bona dietari i cili jep fetva për çështjet madhore të umetit. Jo, vllai dashu dhe motër respektuar, dituria kërkon durim, kërkon angazhim të paepur, kërkon shoqërim me dietar, kërkon që ta kesh parasysh se nuk arrihet dituria me një kohë të shkurtër. Allahu na lutë që të na udhëzon në rrugën e drejtë, që të na tregon të vërtetën si të vërtetë dhe ta ndjekim atë, të pavërtetën na tregon si të pavërtetë dhe largohemi prej saj. Allahu na lutë që të na mëshiron dhe inshallah bëhemi çelës të samirës dhe ata që i mbyllin dyert e së keqes. Walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullah.